Së shpejti do të nisë zbatimi i taksës së re të banesës, ku qytetarëve u duhet të vetë deklarojnë të dhënat pranë pikave të ujësjellësit. Banorët e kryeqytetit nuk do të paguajnë më si më parë taksën për 100 lekësh të reja, por në varësi të sipërfaqes së pronës. Çdo qytetar duhet të vijë dhe të paraqesë në pikat e KNK-s kopje të kartës së identitetit, një kopje të certifikatës pronësisë shoqëruar me kartelën e pasurisë apo kontratë shitblerje, kontratë dhurimi, shkëmbimi ose një akt privatizimi dhe nëse ka dhe një dokument të rivlerësimit më të fundit të pronës së tij. Ndërsa kategoritë që përfitojnë dhe nuk do të paguajnë, janë banesat e familjeve me ndihmë sociale, banesat me kryefamiliar pensionist, banesat për shërbimet sociale dhe objektet e kultit. Grupet që përjashtohen janë ato që posedojnë një pronë të palueshme, qoftë person juridik, qoftë person fizik, dhe që kanë një marrëveshje me Bashkinë e Tiranës që kjo pronë përdoret për banesa sociale. Një grup tjetër janë pensionistët, kryefamiliar dhe që kanë një pension social, ata që përfitojnë dhe ndihmë sociale. Janë komunitetet fetare. Por si do të përllogaritet taksa e re, si përfaqja e banesës, shumëzuar me vlerën për metër katror, shumëzuar me 0.05%. Vlera e saj përfundimtare do të pjestohet për 12 muaj të vitit, e cila do të paguhet në faturën e ujësjellësit. Shumë qytetarë u janë drejtuar pikave të UKT-s për të plotësuar dokumentacionin. E kemi plotësuar edhe tani shojmë çfarë do na thojnë. Çfarë përgjigje do na kthejnë? Do t'i bëjnë apo s'do i bëjnë? Kaq. Ju përfiton ju ka thënë që po ndoshta mund të se ne jemi të dy invalida. Por ka edhe nga ata që nuk janë të informuar. E kam dëgjuar, po tamam nuk e di se si është. Jo, atje po shkojt me certifikatat.